Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këto janë shenjat që keni kolesterol të lartë, mos të neglizhoni. Kolesteroli është një lojë ndyre do mos doshme për funksionimin e trupit që prodohet nga 2 të 3 të mëlqis dhe nga ushqyërja. A i është i pranishëm në si përfaqe në brëndshme të qelizave, duke ju dhënë atyre fleksibilitet dhe fuqi, si dhe duke ju mbrojtur në të njëtën ko nga veprimi i radikaleve të lira dhe agentëve të jashtëm veprues. Egzistojnë dy loje të kolesterolit, kolesteroli mirë dhe kolesteroli keqë. Kërë i fundit arrin të bëkoj gradualisht arterjet të lira duke formuar në brendin e tyre plaka gjaku toksike. Dieta e varë për stresi, trashgimia genetike, së mundit të caktuara, si së mundit të veshkave dhe tiroide, duhan pyrja, konsumimi i alkolit, hipertensioni, diabeti, mbipesha, janë të gjithë faktor që bëjnë aleancë me kolesterolin e tepërt, duke rritur rezicet për së mundje kardiovaskulare. Dhimbje koke dhe të vila Duke qënë se kolesteroli i lartë depozitohet në arterje, qarkullimi i gjakut fillon dhe nga dalsohet pas të ndërpritet furnizimi me oksigen. Qka siel më pas dhimbje të forta koke, humbje e kujlibri dhe ndjesti të her pasershme të vjelash. Probleme me shikimin Nivelli i lartë i kolesterolit në organizëm ndikon drejt për drejt në një ndërshqistat kryesore, atët të të parit. Njërës të cilët vuajnë nga kolesteroli, ka një rritim të vazhdueshëm të syve, të cilët që ditërrisht marrin një lloj hijeje të verdh që vesh bardhëmën si dhe shikim të turbullt. Dhimbje në kraharor, kolesteroli i lartë në gjak bën që arterjet të pompojnë me shumë vështirësi gjakun për në sistemin e hapur të qarkullimit si rjedhoj rizikoni të keni tension të lartë të gjakut dhe shtrëngime therse në gjoks. A keni dëgjuar më parë për rezicet e kolesterolit? Kolesteroli është një substancë indyrori që gjendet nëse cilën që listë të trupit ton dhe në gjak. është prodhuar nga mëlqia dhe siguruar për mes ushqimeve dhe është jetike për mirëqonjen ton të përgjithshme. Pa kolesterolin, ne nuk do të jemi në gjëndje të sintetizojmë gjithashtu vitaminën D, një lëndu shqyese që është rëndëstishme për kocka tona si dhe shumë funksionet të trupit. Me gjitha të, nëse e lejon kolesterolin të grumbullohet në trup, mund të ketë pasoja të paparashikuara në shëndetin tuaj. Testi i regullt është mënyra më e mirë për të mbajtur nivellet të kolesterolit tuaj të pa prekur. Ekspertët të rekomandojnë testimin për nivellet të kolesterolit të mirë dhe kolesterolit të keqë dhe trigliceridet. Duke ju kushtuar vëmëndje shenjave të kolesterolit, është gjithashtu e rëndësishme dhe mund t'ju them nëse keni nevoj për ndërveprim jetë të verta në qepallatua ja. Nëse brendëstia e qepallave tuaja ja pa pritmas është këthyër në të verdë mund të jetë një shenjë se jeni duke vuajtur nga kolesteroli i lartë. Në këtë rast, ne sugërojmë të vizitoni një doktor dhe të mërni në rënjë të problemit para se të jetë të përvonë. Dhimbje në gjëmtyrë, Nëse kratë dhe këmbët shpesh janë ndjesi shpimi, ju duhet të kontroloni nivele tuaja të kolesterolit. Kër e të gjakut blokohen nga kolesteroli, nervat periferike nuk arri nivelin e dur të oksigenit që kërkojnë duke rezultuar në ndjesi shpimi. Dhimbje në pjesën e prapme të kokës dhe të qafës pas i kolesteroli blokon arterje tuaja, a i do të pengoj edhe qarkullimin tuaj. Qarkullimi do bët në qaf dhe në shpin do të qoj në shpatu, qaf ose dhimbje mbrapa koke. Ekspertë të thonë se dhimbje të kokës të shpeshta të papritura mund të jenë shenjë e niveleve të larta të kolesterolit dhe duhet të kontrolohet nga një mjekë. Ritmi shpejtë dhe i i zemrës Rajet e shpejta të zemrës janë të padëmshme dhe normale Pas ushtrimit ose aktivitetit të shpesht fizik Si do qoftë nëse i përjetoni ato njëherë Duhet të shqetësoheni. Ato mund të jenë shenjë kolesterolit të lartë Dhe problemeve serioze kardiovaskulare Prandaj ju duhet të shkoni tek një mjekë sa më shpejt që të jetë mundur. Stili e tesës dhe ushqimi i pa shëndetëshëm. Ushqimi jo i shëndetëshëm, pirja e duhani dhe abuzimi me alkoholin, janë tre faktorë të më dhej për nivellet e larta të kolesterolit. Kolesteroli gjithashtu varet nga gjene tona. Rëth një në 500 njërës janë të predispozuar Gjenetikisht mdaj kolesterolit të lartë dhe do të përjetojnë ata pa marrë parasysh mënyrën e tyre të jetesës. Zbulohet pia me gjengefil dhe uthull molle që pastron enët të gjakut. Enët të blokuarat të gjakut janë në arsyeja kryesore për shumë probleme të rezikshme të zemrës. Arterioskleroza cilësohet si së mundja gjatë të cilës muret e enëve të gjakut si arterjet ngurtësohen dhe blokohen. Arterjës sklerozat cilësohet fatkesisht vdekje prurëse. Kjo është arsyeja më e rëndëstishme, përse duhet të mbani e në tuaja të gjakut të rësisht të pastra dhe elastike. Këtu do të mësoni për një kur kritisisht naturale për pastrimin e enëve të gjakut ullin e kolesterolit dhe nivelit të kolesterolit. Për bërësit janë, një filgjan qaj me lëngë gjenqe fili, një filgjan qaj me pure hudhre, 3 dhe në 4 kokë hudhra të zdjera dhe të shtypura, një filgjan qaj me lëngë limoni, një filgjan qaj me uthull molle dhe 2 filgjan qaj me mjalt. Përgatitja, përgatitja, Hidhini të gjithë për bërstit në një, dhe një të dhe lërini të zdjej në temperaturë mesatare për 30 minuta duke e përzirë vazhdimisht. Mirë për mos të hidhni mjaltin. Hiqeni të nxere nga zjarri dhe lërini lëngun të ftohet plotësisht. Shtoni mjaltin dhe më pas të gjithë lëngun. Hidheni në një shishe qelqit të cilën duhet a fusni në frigoriferë. Përdorimi, Ekspertët këshilojnë që të konsumoni një lukë gjellën nga ky lëngë që do mëngjes, dreg dhe dark me stomak bosh. Kjo kur mund të ruet në frigorifer për deri në dy muaj. Mund të gjeni disa zgjidhje naturalet të cilat do t'imbajnë arterje tuaja në form të shkëlqyër. Speca djegës Speca djegës përmbajnë një përbërës të njohur si kapsa i cilë i cili regulon sasin e kolesterolit tuaj dhe mundësin e goditjes, ose madje dhe të atakut në zemër. Uj me limon Konsumimi ujt me limon është një nga metodat më të mëdha natyrore për të mbrojtur zemrën tuaj ga dëmtimi dhe për të minimizuar sasin e kolesterolit brënda gjakut tuaj. Nëse doni të dëgjoni, Video tona që ne postojmë në gjdo dit, klikoh subscribe. Aftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.